Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. Zoti Berisha bashkë me mbështetësit e tij e shikoni përmes pamjeve tona të drejtë për drejtë apo i drejtohet se listës së Partisë Demokratike. Në këto moment ora shënon 13:16 minuta, ka njoftuar zyra përshtype foltore se zotit Berisha sa i do të mbërinte në selin blu bashkë me mbështetësit e tij dhe prej andej do të mbante një komunikim me qytetarët përmes mediave që janë prezente në selin blu dhe po ndjekin prej ditësh zhvillimet atje. Në fakt, prej gati dy ditësh, dita e tretë sot, jemi një ditë sot përpara protestës të thërritur nga zoti Berisha, prej tre ditësh në selin blu ka patur zhvillime, mbështetës të tij kanë mbërritur atje dhe kanë tentuar her pas here të hynë brenda, por dyert kanë qenë të mbyllura, kanë tentuar të hynë brenda me pretendimin se do të zhvillonin mbledhjet e tyre të zakonshme, mbledhjet rutinë, por dyert kanë qenë të mbyllura dhe kanë lëshuar deklarata për mediat e janë larguar. Sot, një ditë përpara mbajtjes së protestës të thërritur nga zoti Berisha, ky fundit mbërin vet në selin blu. Do të shohim nëse edhe zoti Berisha do të provojë të hyjë në selin blu apo do të qëndrojë në oborrin e Partisë Demokratike për të mbajtur vetëm një deklaratë për mediat, sugjerohet nga antarët e komisionit të rithemelimit në të Partisë Demokratike, siç e shikoni përmes pamjeve tona të drejtë për drejta. Kujdes. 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 Kujdes i shkollë, qënë? Shkollë se po në arzojë. Kujdes, kujdes. Po, ja, këti, këti, nga ka për i statisë. Nësa duket po i drejtohet edhe zoti Berisha dyerve të Partisë Demokratike. Po, qënë, o, se janë stativat. Janë kamerat dhe gazetarët që janë ndjekin apo sapin, nuk do të provojë të hap dyert zoti Berisha, me sa kuptohet përmes këtyre pamjeve që ndronë këtu për të mbajtur një deklaratë për gazetarët.